Masazhoni këmbët 5 minuta çdo mbrëmje para gjumit dhe do befasoheni me rezultatin. Të gjithë jeni dakord se masazhimi është ndër mënyrat më të mira për t'u relaksuar, sidomos nëse keni kaluar një ditë të lodhshme dhe të stresuar në punë. Por cilat janë përfitimet që sjell masazhi? Do të përmirësoni metabolizmin, do të hiqni dhjamin, do të reduktoni gjithashtu qarkullimin e dobët dhe regjallëroni lëkurën. Këmbët luajnë një rol të rëndësishëm për sistemin nervor sepse shputat e këmbëve përmbajnë gjëndra djerse dhe nerva periferike. Këto të fundit lidhen me organe të tjera të trupit dhe me anë të masazheve të këmbëve stimuloni edhe organet e tjera. Duke masazhuar këmbët për 5 deri në 10 minuta çdo mbrëmje, do të përmirësoni qarkullimin e gjakut, do të ndjeheni më të relaksuar dhe gjithashtu rezultatet janë fantastike edhe për çlodhjen e ngërçeve tuaja. Kështu do të keni një gjumë më të mirë çdo mbrëmje dhe një aktivitet më të mirë të nesërmen.